është e vetmja qenie e gjallë që varros të vdekurit. Është një mënyrë për të nderuar të afërmit tanë, edhe pasi janë larguar nga kjo botë. Por ky nderim është përdosur nga ata që bëjnë biznes me vdekjen. Dhe morëm qonë një vend, thanë, ky varr ban 2 milion lek. Po flasim me të vjetra. Më shumë do bretë të vdekurit se sa të gjallët. Në të varros të gjenazën këtej, aj të shti me plumë, sa që ra njerëzit në ngrëpët, me që me fut gjenazën, që të fut gjallëmit. Nëse viziton si turist Shqipërinë, impaktin e parë e merr që në fluturim. Nga një lartësi e konsiderueshme, shikon një kaos urban, qytete të ndërtuara e zhvilluara pas një rregull dhe as pak estetik. E gjitha vjen si pasojë e ndërtimeve informale, korrupsionit, mungesës së një vizioni për planin urbanistik. Përgjatë 30 viteve të fundit, shqiptarët kanë ndërtuar pas një kriter, duke vrarë identitetin e qyteteve. Çuditërisht, të njëjtën panoram e gjejmë edhe tek banesat e përjetshme. Aty ku duhet të kishte paqe, gjelbërim, pastërti dhe uniformitet, në fakt, është e kundërta. Varret janë ndërtuar si shtëpit, njëra më e ndryshme se tjetra, një xhungël e vërtet. Ajo të paktën që shikohet në varrezat tona, ndoshta është një reflektim i atij kaosi që neve kemi në jetën tonë përditshme, që lidhet me qytetet tona, dhe normalisht nuk ka kursyer në thojza dhe qytetin e banesës të fundit. Për këtë situatë, nuk e kam fajin të vdekurit, por ne, të gjallët, jemi ne që njësoj si për banesat, edhe në varreza, zaptojmë kush e kush më shumë tokë. Garojmë mes njëri tjetrit, kush ka para më shumë, bën një varr më të madh. Një mentalitet i vjetër që nuk e gjen askund. Në fakt vërren një kaos total i cili fillon që me mungesën e rrugëve, me mungesën e funksioneve bazë që duhen për të bërë rituale të ndryshme gjatë aktit funebër, dhe normalisht dhe me kaosin e vendosjes së varreve, në përgjithësi varrezat shqiptare si në një farë mënyrë pasqyrojnë një kaos total të thellë, fatikisht që nuk shikohet në asnjë vend rreth e rrotull, fatikisht në Ballkan, për më tutje edhe në për Evropë, fatikisht. Është e pamundur të gjesh një parcel në varreza ku varret janë të vendosur në vit të drejtë. Hapësira mes varreve mungon totalisht dhe respekti për të vdekurit nuk ekziston. Për të shkuar tek varri një familjari, njerëzit shkelin mbi varret e të tjerëve. Ashtu si në qytet, ne ndërtojmë, por nuk mendojmë se ku do të kalojmë. Në Shqipëri, ka disa standarde ligjore që përcaktojnë se si duhet ndërtuar një varr, sa duhet jetë kubatura minimale dhe maksimale e tij, distanca, thellësia dhe hapësira mes njëri tjetrit. Le të përmendim disa prej këtyre kritereve që deri më sot nuk janë zbatuar. Për këtë, do t'i referohemi vendimit të Këshillit të Ministrave numër 712 datë 29/10/2014. Në paragrafin ku flitet për standardet e një varri, së pari, shohim se distanca e një varri nga një tjetër duhet jetë jo më pak se 50 cm. Ky standard nuk zbatohet sot në asnjë varrez të qyteteve tona. Varret janë aq ngjitur sa nuk e ku të vendosësh këmbën. Për të vendosur një tuf lule tek një varr, duhet të shkelësh mbi varret e tjera. Tani, le të hedhim një sy kritereve që duhet të ketë një qivur. Pra, ajo pjesë e varrit e cila qëndron mbi tokë. Vendimi i Këshillit të Ministrave përcakton se qivuri duhet të ketë një lartësi maksimale prej 30 cm nga toka. E ndërtuar me pllaka mermeri, graniti, guri ose materiale të tjera. Çdo qivur dallohet nga një pllakë e vendosur në krye të tij, me dimensione 90 cm lartësi dhe 40 cm gjerësi. Pra, mermeri ose graniti nuk duhet jetë më i lartë se 30 cm, ndërsa pllaka në krye
jo më lart se 90 cm nga toka. Pika tjetër më poshtë këtij vendimi sqaron se këto përmasa nuk janë sugjerime. Ato janë të detyrueshme. Detyrimi i respektimit të dimensioneve të qivurit synon të krijojë një trajtshmëri dhe duhet të respektohet domosdoshmërisht në projektimin dhe ndërtimin e varrezave. Por, shikoni se çfarë ndodh në realitet. Këtu kemi një konkurrencë mes të vdekurve. Varret janë si ndërtime pa leje, njëra më lart se tjetra, diku e rrethuar dhe diku e mbuluar totalisht. Mes tyre, shikon busta apo monumente të ngjashme me ato që përdoren për heronjt kombëtar. Por, njësoj si në banesa, ka edhe varre tepër të thjesht, të ndërtuara në lartësinë e lejueshme. Këto që do të dëgjoni tani, janë fjalët e një babai që ka humbur djalin e vetëm, një prind që sot e kalon jetën mes të gjallëve dhe të vdekurve. Bukuria dhe madhështia e vendit të prehjes është tek thjeshtësia. Unë ndërtova një varr të thjesht, me një bordurë anësore prej mermeri dhe sipër me bar natyral. Aty mbi barin e njom, shtriesha dhe qajat i mbirë për orë të tëra. I vija rrotull varrit dhe më dukej sikur po dilja shëtitje me të. U detyrova edhe unë ta ndërtoj një varr të madh, një masif mermeri. Më detyruan të tjerët, sepse familja tjetër, ngjitur me mua, bëri një varr 2 katësh madhështor dhe ma zhduku pamjen e vendit ku prehej i mbir. Kështu që u detyrova edhe unë të ndërtoj një mal prej mermeri. Më dhëmb kur mendoj se çfarë i kam vënë sipër timbiri që prehet aty. A nuk mjaftonte një pllakë thjesht dhe një tapet bari? Varret e tjera u bën aq ngjitur sa nuk e vënd ku të vësh këmbën dhe të futësh dorën. As miza nuk kalon dot ndërmjet 2 varreve. Do e mos, për t'i qëndruar pranë njeriu të tyre, të tjerët shkelin mbi varrin e timbiri. Shpeshherë gjeja me gjurmë balte. Prandaj u detyrova ta ngrej lart, me mermer. Prandaj u detyrova të ndërtoj edhe një gardh dhe ta mbyll timbir me kangjella. Vendi i prehjes duhet të jetë një lëndin me bar, një pllak e dekoruar me emër dhe vit, që të shprehë afrimitet me të ardhurin që bën vizitën, dhe jo të gjendemi përpara betonit dhe mermerit. Ky është vend nderimi, por me dhimbje duhet të them se është kthyer në vend çnderimi. Asnjë standard nuk zbatohet në Shqipëri. Çdo kush që ndërton një varr për familjarët, shpik një model të ri, një formë të re, një lartësi të re. Varrezat tona nuk marrin formë nga standardet, por nga shijet personale, mundësia ekonomike dhe afrimiteti me njeriun e humbur. Kështu, asnjë varr nuk i ngjan varrit tjetër. Por ligji shqiptar ka standarde të përgjithshme edhe për varrezat si territor. Neni 4, pika 1 e ligjit për shërbimin funeral, thotë që varrezat duhet jenë të izoluara nga zonat e banimit nëpërmjet zonës së rezervuar. Pika 2 e këtij neni vijon me distancat. Kur komuniteti ka mbi 10.000 banor, distanca nga varreza duhet të jetë 100 metër. Kur banorët janë më pak se 10.000, distanca e banesave nga varret duhet të jetë 50 metër. Në fakt, ky standard nuk zbatohet në varrezat shqiptare. Shikoni këto shtëpi pranë varrezave të Sharës. Ato janë aq afër sa streha e çatis është pothuajse mbi varre. Ndërkohë, neni 10 i këtij ligji thotë që në varrezat publike duhet ketë një vend të posaçëm për kryerjen e riteve fetare. Në asnjë varrez në Shqipëri, një vend i tillë nuk ekziston. Vendimi i Këshillit të Ministrave i vitit 2014 tregohet edhe me tabel se si duhet jetë planimetria e një varreze. Ajo ndahet në 4 zona, secila prej tyre
duhet ketë hapësira për një numër të caktuar shërbimesh. Për shembull, në zonën A, duhet ketë një sallë ceremoniale, të jetë mbuluar dhe të ketë vend për të ulur njerëzit. Kjo nuk ekziston në asnjë varrezë në vendin tonë. Madje, as në 2 varrezat kryesore të Tiranës, si më të mëdhat në vend. Ndërkohë, zona B duhet ketë një parcel për varrimin e njerëzve të shquar. Në varrezat tona, njerëzit e shquar që nuk jetojnë më, i kanë varre të humbur, mes mira varreve të mermerosur. Askush nuk di t'i gjej, përveç familjes. Shitësit e luleve dhe parkimi duhet t'je në zonën D. Në varrezat tona, kaosi shkon përtej çdo imagjinate. Shitësit e luleve i gjen kudo, të vendosur në çdo cep dhe trotuar të lirë, ndonjëherë edhe mbi varrin e familjarit tënd. Mes varrezave, shikon kazane plerash që kanë rënë mbi varre. Plera që digjen sikur janë një landfill. Sheh balte pluhur. Madje, në varrezat e Tufinës, ka edhe një bar kafe brenda territorit të saj. Ka edhe biznese private që bëjnë varre mermeri. Edhe sipas ligjit, brenda territorit të varrezave, ato nuk lejohen. Kulmi arrin deri aty, saqë në mes të varrezave të Sharës ndodhet një nën stacion elektrik i tensionit të lartë. Një pamje as pak e denjë për të nderuar ata që nuk jetojnë më. E gjithë kjo situatë është lënë jashtë vëmendjes së shtetit. Përgjegjësit e ngarkuar nga pushteti vendor për menaxhimin e varrezave janë inekzistent. Më shumë, ata janë kthyer në sekser të hapësirave për varre. Kohët e fundit, përgjegjësi i varrezave të Tufinës ka dhënë bekimin e tij për të ndërtuar varre në mes të rrugicave. Pavarësisht se toka të lira ka, njerëzit kanë filluar të bëjnë varre në mes të asfaltit. Këto janë varre të reja. Për të mos shkuar shumë larg, atje ku vazhdon zgjerimi i varrezës, njerëzit kanë bërë varre të reja mbi rrugët ku duhet kalonte makina funerale. Disa kanë bllokuar edhe pusetat që kullojnë ujin e shiut. Një problem më i madh mbetet siguria në varreza. Roje ka, punonjës të agjencisë funerale ka, por varre të dhunuar sheh kudo. Vjedhjet janë të zakonshme. Kryesisht merren vazot e luleve. Ato pastrohen dhe rishiten tek pikat e mermerit. Disa vazo janë thyer në përpjekje për t'i shkullur dhe i sheh gjithandej të hedhura për tokë. Nëse në fillim të emisionit kemi folur për anën estetike të varreve, tani do t'ju tregojmë se sa kushton biznesi i vdekjes në Shqipëri. Sipas Bashkisë së Tiranës, vetëm në kryeqytet vdesin çdo vit mesatarisht 3200 persona, ndërsa në shkallëvendi, sipas të dhënave të Instat, vdesin më shumë se 22000 persona në vit. Duke patur një dyndje të popullsisë drejt qendrave urbane, nevoja më e madhe për vende varrimi ndihet në qytetet e mëdha. Kësaj, biznesi i shërbimeve funerale ka hyrë në një konkurrencë të paimagjinueshme. Në këtë konkurrencë ka humbur edhe respekti për të vdekurit. Le të bëjmë një llogari të thjeshtë, duke marrë kostot minimale sot të një varrimi. Nëse jeton në Tiranë, shërbimi i varrimit pranë bashkisë kushton 240.000 lekë të vjetra. 2 kurora të thjeshta me lule kushtojnë 50.000 lekë. Transporti kushton minimalisht 60.000 lekë. Arkivoli më i lirë në treg kushton 200.000 lekë. Një kostum i thjesht për të ndjerin kushton 150.000 lekë. Ndërtimi i varrit me mermer kushton minimalisht 800.000 lekë. Ndërkohë, një drekë e thjesht në një restorant kushton rreth 500.000 lekë. Në total, kostot minimale të një varrimi sot në Shqipëri janë afërsisht 2 milion lekë të vjetra. Por realisht,
asnjë shqiptar nuk paguan kaq pak për një ceremoni mortore. Tregu i shërbimeve funerale, një çmime marramëndse. Në disa raste, vetëm arkivoli kushton mbi 2 milion lek. Ndërkohë, në disa prej varreve, sasia e gurit dekorativ kap shifra deri në 10 milion lek. Është e habitshme ta mendosh se përse një arkivol prej Druri duhet të kushtoj 2 milion lek. Ai ka thjesht dërras, e prodhuar nga druri tepër të lirë dhe 4 doreza metalike. Këtu nuk po përmendim ndërtimin prej mermeri apo bustet, të cilat i te i kalojnë 5 milion lek për një varr. Mungesa e hapësirave në varrezat publike ka shkaktuar një situatë kaosi në fushën e shërbimeve funerale. Një rast i tillë është krijimi i atyre që quhen varreza private. Por si çdo fushë tjetër, edhe ky biznes haset në palishmëri dhe situata informaliteti. Praktikisht, ligji shqiptar e njeh të drejtën e ndërtimit të varrezave private që prej vitit 2014, kur bën edhe ndryshimet në ligjin për shërbimin publik të varrimit. Në nenin 3 fraksion B të këtij ligji, u shtua një paragraf për varrezat private, duke i hapur kështu rrugën një biznesi të ri në Shqipëri. Kriteret dhe procedurat për ngritjen e këtyre varrezave janë përcaktuar me 3 vendime të ndryshme të Këshillit të Ministrave. Ekzistojnë disa varreza private sot në Shqipëri, por asnjëra prej tyre nuk është ligjore. Janë thjesht ndërtime pa leje. Standardet dhe kushtet që parashikohen për varrezat private në ligj nuk zbatohen as pak nga ata që bëjnë këtë biznes. Ne do t'i referohemi një rasti konkret. Këtu jemi në fshatin Bulqesh, në territorin e bashkisë Kamës. Rreth kësaj toke janë varrezat e këtij fshati, por edhe të disa fshatrave të tjerë në zonën e Bathores. Dhe që këtu nis absurditeti. Varreza është në shërbim të banorëve të bashkisë Kamës, por është e vendosur në territorin e bashkisë Tiranë. Rruga është kufirindarës mes këtyre 2 bashkive. Shihet qartë që fshati është në njërën anë të rrugës dhe varrezat në anën tjetër. Pra, Bashkia Kamës administron të gjallët e këtyre fshatrave, ndërsa të vdekurit ja ka lënë në administrim Tiranës. Problemi më i madh qëndron tek shkeljet ligjore që paraqet ky rast. Trualli vjetër i këtyre varrezave ka kohë që është mbushur dhe nuk ka më vende të lira. Banorët që kanë pasur tokën bujqësore ngjitur me varrezat janë njohur drejt këtij biznesi të palishëm, por shumë fitimprurës. Ata kanë filluar të shesin pjesë tokën e tyre familjeve që kërkonin varre. Ato janë banorë të Bashkisë Kamës. Është plotësuar ai veti që ishte caktuar më përpara dhe për këtë arsye ka lind nevojë e zgjerimit të varrezave. Shkurt. Ka lind nevojë e zgjerimit, njerëzit të mos pas rrugëzidhje tjetra dhe kanë menuar ta zgjidhin në këtë formë. Palishme. Sot, më shumë se gjysma e kësaj varreze është private, por e palishme. Pavarësisht se të varrosurit i përkasin Bashkisë Kamës, përgjegjësi për këtë ndërtim pa leje mban Bashkia Tiranë, më konkretisht Njësia Administrative Zallher. Kjo njësi administrative e ka zbuluar me shumë vonesë këtë fenomen. Në fund të vitit 2017, Njësia Administrative Mosak Zyra Urbanistikës konstatoi se në një territor brenda njësisë zonë administrative, konkretisht në fshatin Zallher, kishte ndërtim të varrezave nga privatët. Me herë, Njësia Administrative njoftoi banorin që është pronari i kësaj sipërfaqe dhe ju ndalua me herë përdorimi i kësaj toke për varreza. Bashkia Zallher i shkruan një letër zyrtare pronarit të tokës në të cilin po ndërtohen këto varreza private zotit Bajram Sheftelia. Ai njoftohet që të ndërpres menjëherë këtë aktivitet informal, në të kundërt, prona do t'i bllokohet nga Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit në Bashkinë Tiranë. Letra mban datën 5/10/2017. Bashkia Tiranë
është informuar me shkrim për këtë problem nga ana e njësisë administrative Zallher plot pas 13 muajsh. Dhe pavarësisht kësaj vonese, asgjë nuk ka ndryshuar. Ne ishim në këto varreza dhe aty gjetëm varre të muajit janar 2019. Pra, shitja e tokës bujqësore për varrez ka vazhduar. Ne kemi pezullu atë që ai të përdo që shka tetori vitit 2017, ai në DNA-n tonë s'duhet të shesin kuptimin e mirë fjallë. Nuk duhet shesi, po të shesi. Top Story kontaktoi edhe vetë pronarin e tokës, zotin Bajram Sheftelia, por nuk pranoi të jepte një intervistë. Nga bisedat jashtë kamerave me punëtorët dhe banorët e zonës, mësuam se çmimi në varrezat private është 20.000 lekë të rinj për një varr. Në këtë biznes të vdekjes, ky është çmimi bazë që aplikohet. Një varr kërkon të paktën 2 metër katror tokë. Pra, kjo pronë private po shitet për varreza me 10.000 lekë të rinj për metër katror. Përgjatë ulumtimit ton, zbuluam se kjo tregti ishte shtrirë edhe mëtej. Bajram Sheftelia nuk ishte i vetmi pronar në tokën e të cilit po ndërtohen varrezat palishme. Prona tjetër ngjitur i përket zotit Besnik Çuni. Edhe ai tashmë ka shitur gati gjysmën e pronës së tij. Le t'i referohemi pak ligjit për varrezat private, për të parë nëse këto varreza të fshatit Bulqesh i plotësojnë kushtet. Neni 3, fraksion B, pika 2 e ligjit për shërbimin e varrimit thot. Ngritja e varrezave private bëhet me miratim të Këshillit të Njësisë Bazë të Qeverisjes Vendore dhe ose të Këshillit të Ministrave. Për njësitë bazë të qeverisjes vendore mund të ngrihet vetëm një varrezë private për 100.000 banor dhe me sipërfaqe jo më pak se 10 hektar. Duket qartë që varrezat në fshatin Bulqesh nuk plotësojnë asnjë prej këtyre kushteve. Ligji thotë që varrezat private duhet të jenë jo më pak se 10 hektar. Ndërkohë, prona e familjes Sheftelia është vetëm 3.300 metër katror. Pranë varrezave të fshatit Bulqesh, gjejnë banesën e fundit qytetarët e një zone tashmë shumë të populluar. Shqipëria është mbushur me banesa informale dhe biznese informale, por tani kemi edhe fenomenin më të ri, varreza informale. Një sipërfaqe toke që shitet nga personat privat për varre, ndodhet edhe në njërën nga varrezat publike të Tiranës. Kjo parcel duket qartë që ka qenë jashtë rrethimit me kangjella të varrezave të Tufinës. Dikush i ka shkollur kangjellat, ka pastruar vendin dhe ka nxjerrë këtë tokë në shitje. Këta persona kanë prishur murin rrethues që parcela private të duket si zgjerimi thjesht i asaj publike. Por, ky nuk është zgjerimi i varrezave të Tufinës, i miratuar nga Bashkia e Tiranës. Hapësira e re, e caktuar nga Bashkia, ndodhet sipër në Kodër, afër një pylli. Kurse kjo parcel është krijuar në mënyrë të palishme për të mbushur xhepat e matrapazëve që bëjnë tregti me vdekjen. Qytetarët, të cilët ishin duke rregulluar vendet e varreve që kanë bler, na treguan arsyen se pse kanë zgjedhur këtë vend. Ata u shprehën jashtë kamerës së Top Story se parcela e re e bashkisë është shumë larg, ndërsa kjo parcel private ndodhet përballë me hyrjen kryesore të varrezave. Ne mësuam se çmimi për një varr shkon nga 250.000 lekë deri në 300.000 lekë të vjetra. Por, kjo është një shkelje e ligjit. Kjo tokë dikur ka qenë pronë publike, një vend me shkurre dhe ferra. Ajo është zaptuar nga disa individ dhe tani shitet si pronë private. Ata që blejnë varre këtu nuk marrin asnjë dokument si dëshmi që kanë bërë një pagesë dhe kujt e kanë bërë atë pagesë. Por, varreza private nuk ka vetëm jashtë gardit. Janë disa matrapaz të vdekjes që punojnë në petkun e zyrtarit shtetëror, të cilët, brenda varrezave publike, shesin privatisht varre. Shikoni këto hapësira të rrethuara me kangjella. Aty ndodhet një varr, por ka vend edhe për 2 varre të tjerë. Kjo do të thotë që kur një person ka bler vendin e varrit,
për një të vdekur, ai ka bler edhe hapësirë për 2 ose 3 vare të tjera. Kjo është e palishme. Të blesh vend për varr, pa varrosur njeri, është totalisht shkelje ligjore, që dënohet me gjobë ose burgim. Ja çfarë thot për këtë problem Agjencia e Shërbimeve Funerale në Tiranë. Në një përgjigje zyrtare për emisionin Top Story, ajo sqaron se pagesa e qytetarëve pranë sporteleve nuk është për vendin e varrit, por për shërbimin e kryer. Konkretisht, për hapjen dhe mbylljen e gropës, për veshjen e gropës me pllaka betoni nga brenda dhe për ndërtimin e një bordure betoni provizore në sipërfaqe. Agjencia sqaron se toka as blihet dhe as shitet. Ajo është pronë e bashkisë. Ajo që të bën çudi është fakti që qindra qytetar kanë bler pranë varrezave publike, truall për të ardhmen e tyre, truall për vdekjen e tyre, që mund të jetë edhe e largët. Papërgjithshmëria dhe mungesa e respektit për ata që nuk jetojnë më, merr për masa monstruoze në një fshat të Burrelit. Kjo cop tokë që shikoni janë varrezat e fshatit Zallshoshaj. Sot, ato janë të rrethuara me gardh dhe janë të zaptuara. Ka mbi 20 vjet që ky fshat nuk varros dot më të vdekurit në këto varreza. Faktikisht ne I kena pas varrezat atje sipër, në Gjade, është një kodër aty. Atje kemi pas varros njerëzit që na vdisnin. Ka që në 90-ën e këtej, mi fjalë nuk në kalon njeri mi varros matje. Se ka dalë, thot, është toka ime një pronar. Na kemi pas problem, kemi pas varrezat që dhe afër ku unalit ju shpare, unë atë kemi pas. Atë I dul zot tokës. Dul pronari tokës edhe më shumë pretendotës është toka e vetë. Neve faktikisht e ka se ka, në nuk e dim afërsisht këtë problem. Personi që zaptoi këtë tokë dhe shpalli veten pronar, jo vetëm nuk ka shfaqur mëshirë dhe respekt për të vdekurit, por ka shfaqur reagime ekstreme kundër bashkëfshatarëve të tij. Është e pabesueshme, por këtu të gjallët janë sherrosur për të vdekurit. Kur ndrejjet veri im, ndodhi këtë disfat, për shembull ata murën me të pronarit tokës, mori çiftin atë automatike bile se ne ka shkuar shef atje në kodër dhe mori tushti. Në të varros të xhenozën këtej, ai tushti me plumë. Sa që ranë njerëzit në ngrëpët, me që me fut xhenozën, që të fut gjallë, tu hik pri plumave. E në deri atëre ne nuk në kalon ma vend atje. Më e idhur akoma, ka qenë historia e një vajze të re, e cila ndërroi jetë dhe qëndroi për 3 ditë pa varrosur. Biles fshati jonë bllokoi dhe rrugën aty. Kishe na vdiq një gocë e re, edhe kemi bllokuar rrugën aty vetëm për këto probleme në varrezave. Kishim nxorëm kufomën aty në Gjade, në aty ku ishim biles aty ke kumia që I thomë ne. Edhe nuk na lejote ai zoti varreve që kishim varret e fshatit. Askush nuk e shpjegon dot arsyen se përse ky njeri e ka zaptuar këtë cop toke që dikur ishin varreza. Siç e shikoni, ajo nuk shërben as për të mbjell dhe as për të ndërtuar. Është thjesht një breg I vogël me shkurre, buz një porroj të thellë. Të zënë ngusht, banorët kanë gjetur një zgjidhje tjetër. Ata I kryejnë varrimet në qytetin e Burrelit rreth 3 kilometra larg. Atje janë të detyruar të paguajnë shumë më tepër para, si për shërbimet, ashtu edhe për varrin. Si të vdesin njerëzit me që ke varrezat, I varrosin Burrel, ke varrezat e përgjithshme. Në qytet I kishim shumë me vështirësi e përballojmë këtë. Me varros një tafë duhet një sasi lekësh që nesune e përballoj. Kryetari I Bashkisë së Burrelit thot për Top Story se për momentin banorët e këtij fshati janë të lirë të varrosin të afërmit e tyre në qytet. Por kjo nuk është zgjidhje përfundimtare. Subjekti
konkret është edhe shërbim funeral. Pjesa e tokës është falas në anën e bashkisë. Qytetarët mund të paguajnë te subjekti për pjesën e shërbimeve funerale, siç është jo furnizimi me çadër, me stola, me nevojat që mund të kenë familjarët, por edhe kjo pjesë e hapjes varrit e materialeve që mund përdoren për ndërtimin e varrit, jo pllaka, jo cimenti, jo rër dhe hapja e varrit. Kjo mund të jetë pjesa e që mund të paguajnë, ndërsa për tokën nuk paguhet. Këtu jemi në fshatin Selit, në rrethin e Elbasanit. Teksa futemi në fshat, një prej banorëve, Ilmi Sula, së bashku me gruan e tij, e gjejmë duke mbjell perime në baçen para shtëpisë. Por, në të njëjtën baçe, Ilmiu ka varrosur prindrit e tij. Babaj ma le masim amanet isha i vogli, unë ta keqa baj këtu një për një, sa e isha grumullohen. Po ati viti vdiq babaj në 94, varrosën tunë. Kështu, jetojnë shumë familje në këtë fshat, me varet e të afërmve në obore, në kopshte, në vreshta, në rrugicat e shtëpive, e kudo tjetër. Pothuajse, çdo familje ka një varrez më vete. Për gati 20 vjet, shteti ka qenë inekzistent për t'i siguruar këtij komuniteti një varrez të përbashkët. Nuk ka patur rregull fare me punë varrezet. Nuk ka patur hiç fare rregull. Lagje varrez. Në të gjithë fshati Selit, si këto varrezet që kemi parë bashkë, të copat pjesë, janë 50, 51, 52. Pjesë varrezësh. Fshati jonë ka pasur që në kohën të peshme probleme në varrezve. U stabilizu diku në vitet e 10, për 10 vjeqar, sa që sistemi tjetër, dhe u lanë varrezet të tjetë i caktun ata. Po ishte veni që u la trulli i ri, u la pak larg. Ata e murën që kishin tokat bon shtëpia në 91-shin. Të afërm që kishim atje, i thyn kivuret, i ashtu nuk kishin rregull më. Na thoshin që është toka jon, i mini që këteja, i murëm dhe hapëm një trull të ri, fisi jon. Dhe vazhdojmë vdekjet, ata i kush e pati hak, dhe i futëm trull të ri. Vetëm 4 vite më parë, banorët e Selitës morën një urdhër të prerë nga shteti për të ndaluar këtë marrëzi dhe u caktua kjo parcele vogël për të gjithë fshatin. Hapësira e ofruar do të mbaroj shumë shpejt. Si zgjidhje përfundimtare, u vendos të rrethojë një sipërfaqe më e madhe toke shtetërore dhe të caktojë varrez për fshatin. Por, kjo tokë është trati një lumi, një vend me gur ku nuk hap dot as gropën për varr. Ata kanë hapur dhe një trull tjetër, Buzproj. Ajo është gurisht atje, nuk është veni për shtaqëm për varrez, kalon dhe proj fshatit, dhe është përmbytur, kushtet disa herë. Toka vetë është me gur është pjesë projt. Nuk hapet edhe gropa që do shtihet presoni. Nuk hapet varri. Banorët bëjnë thirrje për ndihmë për t'i larguar varret që tashmë janë afër me shtëpitë e tyre. Ata kthejnë syt nga shteti, pasi vetë e kanë të pamundur të shpërngulin mbi 50 varreza të vogla nga çdo lagje e fshatit. Këto varreza të largohen me njëherë me infestimin e bashkisë së Rrikut, që këto varreza të hiqen dhe të vendosen në një vend të përbashkët. Ja ti jetë qetë, shumë të kesh pinturje, ma varë në botë, kështu është kjo. Bile unë jam mendimin do t'i luta qeverisit t'i grumullon taj, sidomos varrezat që janë afër shtëpive kështu si puna e shpistime këtu. Ja, mua për shembull ka vdekur babai, kanë foto këtu. Do vdesi nëna nesër, do ta çoj atje. Unë e baban do të marr krajme, ta çoj atje. Më shumë do bredet të vdekurit se sa të gjallë. Tregtia me varret ka marrë për masa të frikshme disa vite më parë në qytetin e Shkodrës. Këto janë varrezat katolike të Rrmajt. Ato janë shpallur monument kulture për vlerat historike dhe arkitekturore. Datojnë që në vitet 1600 dhe këtu prehen figura të njohura të kombit shqiptar, muzikant, shkrimtar
artist, arkitekt dhe patriot kanë banesën e përjetshme në këto varreza. Më herët, këtu është varrosur edhe poeti i madh Atë Gjergj Fishta. Historia e këtyre varrezave dhe shpallja monument kulture u dha atyre famë të madhe. Shumë familje katolike ishin gati të paguanin miliona për një varr familjar në këtë vend. Por, kjo varrezë ishte e vogël dhe nuk kishte vende të lira. Pas vitit 2010, varrezat e Rrmajt u kthyen në një treg të zi, duke mos pasur as roje dhe as mirëmbajtje. Aty, filluan të shkatëroheshin varret më të vjetër për të shitur si të reja. Këtë e nisën varr Misit. Varret qindra vjeçare që nuk i vizitonte më njeriu prishën, u lyen me gëlqere dhe i shitën për të rinj. Sidomos tek ata që nuk banojnë në qytetin Shkodrës, jetojnë në Tiranë ose janë jashtë vendit, dhe pastaj kohë kanë ardhur nuk i kanë gjetë varrin e babës ose të familjarëve. Dhe pastaj kur 2011 jam interesuar që të gjejmë eshnat e poetit Ndrej Mjeda, kisha shënimi se këtu janë dikun, dhe pastaj disa që punojshin këtu, disa firma më thanin a kërkon varr, thash po kërkoj, sepse ndeshta në atë aspektin ti provokoj pak. Dhe morëm qonë një vend, thanë, ky varr ban 2 milion lek, po flasim me të vjetra. Dhe kështu që atëherë pash se vërtet qenka vendi ku është abuzuar më të madhe dhe se kanë të drejtë gjithë ata që të interesuarit për varra se u pasandohet një fenomen i tillë. Dëmi ka qenë i madh. Janë me 10 familje shkodrane që jetojnë emigrim dhe nuk i gjejnë dot më varret e të parëve. Fatmirësisht, kjo situatë u ndalua. Kisha katolike, që menaxhon edhe këto varreza, ka kontraktuar një kompani private, e cila mirëmban dhe ruan varrezat e Rrmajt. Pronari i kësaj firme, Prekulla, shprehet se sot fenomene të tilla nuk ekzistojnë më. Për këtë, ai ka pajisur këto varreza me ndriçim natën dhe me kamera sigurie 24 orë. Këtu, jemi në shkollën Tahir Sinani, në Kodër Paskuqan. Kjo godin, e ndërtuar në vitin 2002, mund të jetë shkolla e vetme në botë, e cila është vendosur sipër varrezave. Një situatë që shkakton frikë dhe ankth tek nxënësit çdo ditë. Ndërsa brenda në klasë bëhet mësim, përtej dritares, nxënësit i shoqëron pamje e varrezave. Vetëm pak metra e ndajnë dritaren e klasës nga ky punëtor që punon në gropën e një varri. Ndjesi e sertë, nuk e ke atë kënaqësinë që të shikosh natyrën. Për shembull, flas për lëndën time. Kam për të bërë një përshkrimin e natyrës. Dhe menjëherë, instinktivisht zgjas dorën dhe themi, urdhro koha sot. Dhe menjëherë dora më mbetet lart dhe kthehem mbrapsht. Sepse nuk kanë ç'të them, nuk kanë ç'të përshkruajnë për natyrën në këtë pamje këtej. Kam pasur realisht gjëra negative, vërtet negative edhe nga nxënësit. Kam pasur në një klasë tjetër që kam pas kujdestari që i vdiqi jati, dhe ditën e parë që erdhi nuk mundesha ta shikoj atë nxënës në klasë, ka qenë klasa tjetër që kam pasur në kujdestari. Tashmë ai ka ikur tani, por e njëjta gjë ndodhet edhe në këtë klasë, ku një nga vajzat sa i ka vdekur jati dhe nuk vinte dot në mësim. Ishte e pamundur, jo vetëm ajo, por lotët e saj preknin gjithë klasën dhe edhe unë ndjesin që kam rritur vetë 2 vajza jetime, më thënë për mua është shumë e vështirë. Kjo është klasa e 8, gjatë zhvillimit të një ore normale mësimi. Teksa të gjithë nxënësit dëgjojnë mësimin. Ardisa qëndron e trishtuar, duke parë nga dritarja. Sytë e saj kërkojnë për babain, i cili ka ndërruar jetë pak muaj më parë. Ai është varrosur aty, afër klasës, ku sot bën mësim me bija. Fakti që unë humba babin, ndodh që e kam shumë të vështirë të vinë në shkollë. Me shumë të vërtet, sepse nuk mundem.
Ndërsa lidhja që kisha me babin ishte shumë e fortë edhe është e pamundur që unë vazhdoj këtu. Një javë pas unë nuk kam ardhur në shkollë edhe kur kam ardhur të hënën, që vazhdova javën e nisa normalisht, ka qenë shumë e vështirë. Te i mase. E rria gjithë kohën dhe kërkoja me sy. Qikoja nga? Varezat, gjithë kohën. Situata në të cilën ndodhet Ardisa sjell trishtim të thellë edhe tek nxënësit e tjerë. Disa prej tyre tregojnë situata edhe më të rënda se kaq. Pa kohë më parë, një fëmijë i vogël ndroi jetë dhe varrimi i tij mes piskamave të prindërve drithëroi të gjithë shkollën. Vërtet shumë e vështirë ka qenë vdekja një fëmijë të vogël, 3 vjeç, dhe gjithë ceremoninë martore ne e pam si ndolli, vajtime dhe çdo gjë. Përveç pamjeve, domethënë që nuk është se na lën shumë mësuese që ti shohim ato pamje kur jemi në orën e mësimit, çdo nxënës bëhet kurioztar, kur e ke diçka dhe do ta shikosh. Qohen shumë fëmijë dhe duan të shikojnë, domethënë por vajtimet janë shumë të merruese në orën e mësimit. Drejtori i kësaj shkolle na shpjegon se ish komuna e Paskuqanit, duke mos patur fonde dhe duke mos patur tokë të lirë, e ndërtoi shkollën brenda varrezave. Kjo është pjesë varrezash shkollës. Pra, toka është pjesë varrezash dhe pjesa e varrezës është ndërtuar shkollë për të komunitet. Pra, zona Filla është shumë herë, pra rëndësia ose fajin e ka ish komuna e asaj kohe, që ka ndërtuar një shkollë në mes të varrezave. Kërkesat në ana jonë s'kan munguar me shkrim dhe zyrtare, domethënë i kemi dërguar me postë, janë zyrtare, por përgjigje qoftë dhe negative, nuk kemi marrë asnjë përgjigje nga kryetari i bashkisë Kamës. Ky problem është trajtuar disa herë, por për kryebashkiakun e Kamzës, Xhelal Mziu, kjo me sa duket është normale. Gjatë mandatit të tij, ai është marrë me emërtime rrugësh nga më të çuditshmet, por asnjëherë nuk i ka dhënë zgjidhje kësaj situate të rëndë. Problemet në fushën e shërbimeve funerale në Shqipëri nuk mbarojnë këtu. Babëzia te i kalon çdo limit kur fillon të flasësh për sekserët e vdekjes. Këta persona janë të punësuar pranë agjensive funerale. Ata paguhen për të qëndruar gjatë gjithë kohës pranë spitaleve, morgut ose policisë së shtetit. Ata rrinë si hyenat pas dyereve të spitaleve dhe presin vdekjen e radhës. Presin telefonatën e radhës në polici që lajmëron për një humbje jete. Futen brenda morgut dhe presin të mbarojë autopsia. Ata bëjnë gjueti të mirëfillt kufomash. Dhe ndërsa familjarët vajtojnë humbjen e njeriu të dashur, këta sekser sulen se kush të kapi pari shërbimin e varrimit. Fatkeqësisht, në këtë lojë të pisët janë futur edhe mjekët, edhe infermierët, edhe policët, edhe rojet e spitaleve, madje edhe pastrueset. Këtë e bëjnë mjekët e urgjencës, që vinë pranë familjeve ku dikush ka ndërruar jetë. Këtë e bëjnë policët, që vinë në vendin e aksidentit me pasojë vdekje. Këtë e bëjnë mjekët dhe infermierët në reanimacion, kur dikush mbyll syt përgjithmonë. Të gjithë këta që përmendëm, paguhen nga agjensitë funerale me honorare, shpërblehen për çdo lajmërim që bëjnë. Por ka edhe sekser me rrog bazë që janë thjesht punonjës funeral. Ata janë më shumë vigjilentë se doktorët në spitale. Gjatë qëndrimit ton pranë spitalit Nën Tereza, ne ram në kontakt me një sekser të tillë. Pseudonimi i tij është Akrepi. Ai ka një autoambulancë me targa AA 127 DS. Kjo makinë nga jashtë duket si ambulancë e spitalit. Madje, mban edhe numrin e urgjencës 112. Por ky është vetëm maskim. Në fakt, ajo është makina e një agjencie funerale. Shoferi i saj, Akrepi, është gjuetar të vdekurish brenda spitaleve. Por, vendi i tij preferuar është dera e morgut. Aty, ai pret viktimat e radhës, njerëz të përlotur që vinë për të tërhequr trupat e familjarëve të tyre. Dhe ndërsa ata i ka kapluar dhimbja e vdekjes, Akrepi fillon t'i bëj për vete
që të fitoj të drejtën e varrimit mbi atë kufom. Si Akrepi, ka shumë të tjerë. Të njëjtën gjë bëjnë edhe ata. Ata maskohen me ambulancë, sikur janë me misionin e jetës. Por në fakt, ata janë në misionin e vdekjes.